Në ditën ndërkombëtare për eliminimin e dhunës seksuale në konflikte, katër organizata joce veritare që veprojnë në Kosovë janë bërë bashkë për ta shënuar këtë ditë me anë të platformës Be My Voice, bëhu zëri im. Në hapësirën e parkut të qytetit janë shpërndarë zarfe, brenda të cilave kanë qenë të shënuara mesazhe të viktimave të dhunës seksuale gjatë luftës. Nora Sheu Bunjaku, juriste në organizatën Medika Kosova, tha se përmes këtij aktiviteti synohet të përçohen mesazhe dhe të nderohen këto heroina. Si shaj respekti ndaj të mbijetuarve të dhunës seksuale gjatë luftave të ndryshme, qëllimi i sotëm këtu është në kuadër të platformës Be My Voice. Platforma i përfshin 4 organizatat e licensuara që ofrojnë mbështetje për gratë që kanë përjetuar dhunë seksuale gjatë luftës, dhe është duke u bërë shpërndarja e mesazheve nga një thënie: kam një mesazh për ty nga të mbijetuarat e dhunës seksuale. Juristja Sheu Bunjaku gjithashtu thot se një tjetër ngjarje në ndër të kësaj dite është shënuar sot në Hagë me emrin Think of You. Po ashtu sot është bërë edhe instalacioni me fustana Think of You në gjykatën ndërkombëtare në Hagë, ku përfaqësuesit nga të katër organizatat janë duke marrur pjesë në mënyrë që dhe aty ku dënohen kriminalat të përçohet mesazhi. Ndërsa njëra nga qytetarët që mori mesazhin nga organizatorët tha: në luft, provoja një burri që përjeton një akt të tmerrshëm, si zhburrërimi i tij nga vetë burrat, është një ngjarje e rëndë e cila mbetet një gjurmë e pashlyeshme në shpirt për jetë. Unë mendoj se aktivitetet e tilla duhet më organizu shumë, edhe pse është shumë e rëndë për viktimat që kanë përjetu këtë ngjarje me shfaq ose me thonë ato ose me dalë në mbrojtje të tjerave, se faktikisht sidomos në Kosovë kena shumë raste cilat as nuk janë identifiku për arsye të ndryshme. Një tjetër qytetar thot se ky aktivitet është shumë i qelluar si një hap vendisues. Një shkallë shpresojnë të ardhmen se du më vetësu. A ky është aktivitet që shkodohet? Ky aktivitet shumë i mirë është. Mund vjen mirë për këtë aktivitet që kanë marrë. Organizatat pjesëmarrëse në këtë aktivitet simbolik vazhdimisht krijojnë fushata të kësaj natyre për të sensibilizuar secilën çështje që lidhet me gratë.